mos Po jo, fol. si dua unë mo. Po do të vi unë vlla te ti çka ke ti? Kur dua unë dhe si dua unë. Jo kur do ti dhe si do ti. Ti je lojtari më i lehtë këtu për të çu dhe si do ti. Ti je lojtari më i lehtë për të çu. Ti mbarove me mua mo, ti përdore kartën e fundit. Po pse e përdore kartën e fundit? Se ti se ishe i mbaruar dhe e more që mbarove. Ti do i kthesh konotacion seksual çdo gjë. E more veten tënde ti, e pe veten tënde që preke fundin dhe vendose që do dalë. Se unë them me ty zotëri nuk merrem se ti nuk ke rehabilitimin. Ti nuk prisje rehabilitet. Mos vin keq. Ti nuk prisje rehabilitimin. Pyetje serioze. Nuk e prisje. Çfarë orientimi seksual je dhe nuk më ke përgjigje. Dhe të kam thënë Marinc po me fjongo blu rri aty qëndro. Unë po të kthej përgjigje. Një njeri pyetet personalisht kur ka një interes personal. Jo, tek mua nuk e gjen atë lloj po interesi personal. Interes personal nuk e gjen dot. Nuk mundesh me përdor. Ti, ore, ti që ke jo, interes personal për mua, që vin dhe më pyet se unë s'kam parë në një vend të botës. Përshëndetje, unë jam filan fisteku, jam kështu. Jo, po nuk je pra. Nuk ndodh kurrë. Nuk ndodh kurrë kjo. Njerëz që s'kan identitet në lojë, harroje. Nuk ndodh kjo. Ti që vin pyet personalisht, ke një interes personal. Harroje. Mos u mërzit. Po nuk e gjen tek mua. Shko gjeje tek ndonjë tjetër. Shko gjeje tek ndonjë tjetër dhe kaq. Luftrat e tuaja e gjana. Shko gjeje tek ndonjë tjetër. Se ti prekesh emocionalisht se ta fusin si njeri dhe ti bën lojnat e tyre. Po normal. Po këtë po bën ajo. Atë po jo, mo gjithsecili tregon veten e vet. Gjithsecili tregon veten e vet. Thirri mendjes o budall. Gjithsecili tregon veten e vet. Unë mbaj qëndrimin tim gjithmonë. Thirri mendjes o i çmend. Thirri mendjes. Bën lufta të kënaqet ajo të të fut në valle. Bëj luftën e Brikent, budalla. Kush do kafe? Se na bani Kristi për kafe, kafe. Kush do kafe? O ortake. Ec pi kafe. O dashnore. Faleminderit. Çfarë do? Ej! Martum. Ja, kjo na ka vu. Turp vi. Kjo na ka vu. Mos mendo si lopa, jo, jo Kjo na ka vu, kjo. Kjo. Baby G. Kjo Baby G na ka vu. Po si më do me bo lider Baby G, na Po, man. po. Jo, votën Po, që ja, lider, ja, po, tani, edhe Titanit. Por këto dojnë Baby G-n. Po ti e pja ku... A më japin Baby G Ja, ja, unë Baby G s'ja ja. Asë që ja. A shti si? Tani, A nis pa japin. Tani. ha. Vetëm Tani është E lider. një tanit, japim tanit. Vetëm Unë Tani asnjë është lloj lider. pune nuk do ja bëj Po, do japim Unë tanit. ja kam... O Tanit, e ndryshume. O daj, a je Me cila teka? Ai të të dashnore. Kush tallet? Kush tallet? Pse s'reagon për Ato këtë mund gjë? t'i kenë votat. Po pse s'reagon? Po ne vetëm se Ai po shesim. të të dashnore. Ne thojmë tani. Po le më qa thot ai, Po si më Baby le G. Si le O thot djali ai? dashur, nuk jam dashnore as Po si kërkujt. nuk të vjen mirë kur ta thotë Baby G dhe të di tani kur ta Po thotë ai. lëre mor shok i dashur, Po o si mor shok Kristi, i qa po dashur? thu, qa po thu, Po mu nuk thot o përcakton. dashnore, po të thot o dashnore, po të flet o dashnore. Po, po, po. Po le më qesh, po. Po, Kristi. Reagon kur ta thot Baby G dhe nuk reagon kur ta thot ai. Do reagoj se do O më thush mbaj ti? qëndrimin, o Do mbaj po qa qëndrimin dhe mos qëndrimi, prano qa fjalën, qëndrimi, dhe jo nuk njëherë ta mos reagoj, nuk pranon dhe reagoj se njëherë s'du me ta reagu. tallësh të gjë. Nuk du me Qa reagu. është kjo, mo? Nuk është tallje, nuk Po du qa me është kjo, reagu. mo? Si mos do me reagu? Është tallje. Nuk du me reagu. Po ti Kush po është problemi qesh, jo? moj. Ti Kush qesh është kur e problemi thotë jo? dashnore. Fare, A je zero, as nderezi? më intereso. Ti je Jeni një interesi, kundër si për kaq merresh me kohë, këtë punë me kur e atë di shumë temi që mirë, po merrni kur me e di Mirin shumë që po i mirë sa kundërvihet situatë Selinës dhe ai shpifur nga vazhdon e Baby bën G. vet. Ty Ai bën e bën vet e ti e Ti pranon. pse merresh me këtë gjë? Ti pse merresh me këtë gjë? Me i se është dalë komplet frymë, hipokrizi, mo, kur ti e vlla. di shumë mirë sa situatë shpifur nga Baby G. Ti e di shumë mirë. Pse merresh Po ti me atëherë këtë pse gjë? s'mban